Unë e prisja me thonë drejtën, duket kjo studio jote kam qenë, e ma e me se kam qenë dhe me Aliun aty, dhe thash nuk pres shumë nga kjo Gjermania. Pavarësisht se ndeshjen e fundit me Spanjën, them drejtën, ndoshta meritoj më shumë, u paraqit mirë, pra e bëri Spanjën të duke jo aq e madhe sa ishte ndeshjet e para. Një gjë për një gjë, domethënë, do kisha vendosur 100% dhe jam shumë i sigurt. Ndeshjen e tretë unë do kisha lënë të lutë broja nga fillimi pa diskutim fare, se ishte shumë i freskët se Manaj. Jo se ishte lojtar më i mirë se Manaj, mos keq kuptoni, ishte shumë i freskët. Të gjitha forma superlative edhe për paraqitjen e ekipit kombëtar, por edhe për atmosferën përgjithësi, si ka mundësi të tha njëri një herë tha në studio, "Ore tha, këto duket sikur janë 80 milion," tha. E tha në studio. Këto duket sikur janë tha vetëm 2.5 milion, sa ishte dita, 2.5. Si është jeta në Gjermani pa ne tani, Rakli? Po nuk shihet kot. Ti ke shqiptarët. Duket si varres kampionati, duket kot.